Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë. Ja tek po dëgjohemi përsëri me recetën e radhës. Për të gjithë ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju recetat që përgatis për familjen time. Gjithmonë përpiqem që recetat të cilat i prezantoj tek ju të jenë të thjeshta, të shpejta, me pak përbërës, të shijshme dhe të përshtatshme për të gjithë familjen. E tillë është edhe receta e sot me byrek tigani me spinaq. Është një recetë e thjeshtë edhe shumë e shijshme, gjithashtu dhe një ide mjaft e mirë për t'u marrë me vete në punë, por edhe në shkollë. Le të fillojmë pa humbur kohë, nisim me përgatitjen e brumit. Për 8 byrek do t'na nevojiten 200 gram miell gruri, e vendosim atë në një enë, do shtojmë një luk çaj krip, një ose dy lugë vaj ulliri, nëse nuk ju gjendet mund të shtoni vaj lule dielli, një lugë uthull dhe ujin do të shtojmë pak e nga pak në mënyrë që të shohim konsistencën e brumit. Në fillim me përzijem atë me ndimin e një luge, më pas e punojmë me dorë deri sa të na formohet ky brum që tregohet në video dhe të mos ngjis në duar. E lëm pak minuta të pushojë, ndërkohë që fillojmë me përgatitjen e mbushjes. Për 8 byrek, un kam përdorur 300 gram spinaq. Spinaqin pasi e lajm shumë mirë, e presim imët me ndimin e një thike. Larja e spinaqit kërkon një kujdes të veçantë, sidomos nëse merret në treg. Un zakonisht e pastroj me sodë buke. Kështu do të jemi më të sigur që të gjitha papastërtit janë larguar. Pasi e presim pra imët, si thashtë edhe më parë, do të vendosim atë në një enë. Unë kam shtuar edhe disa gjethen e nexhikut të cilën e pëlqejmë shumë, ju mund të shtoni majdanos, rigon të freskët ose çfarëdo lloj erze që ju preferoni. Pasi e presim imët me thik edhe në nexhikun, ja shtojmë edhe këtë masës. Gjithashtu kam shtuar edhe 100 gram djath të bardh, mund të vendosni gjiz ose çfarëdo lloj djathi që t'ju gjendet në shtëpi. Edhe pa djath bëhet e shijshëm nëse nuk ju gjendet. Masën do ta përzijem shumë mirë me ndimin e një luge derisa të rregjet pak. Mos harroni në masë duhet të shtoni edhe pak krip nëse djathi nuk ka krip mjaftueshëm. Ndërkohë masat i kemi gati, fillojmë me hapjen e petëve, masën e brumit që përgatitëm do të ndajmë në 8 pjesë me ndimin e një thike, si tregohet në video. Të gjitha pjesët do t'i formojmë në formën e një kulaçi, se cilëm më vete, dhe do fillojmë pa humbur kohë me hapjen e petës, e petëve me ndimin e një oklahije, gjithashtu edhe me pak nisështe e cila ndimon në hapjen e petës më thjesht. I hapim petët në këtë mënyrë dhe derisa të kenë këtë formë, do fillojmë pa humbur kohë me mbushjen. Petën do ta lyejmë me pak vaj ulliri ose vaj lule dielli, çfarë t'ju gjendet në shtëpi, si edhe mbushjen që përgatitëm. Palosjen mund ta bëni sipas dëshirës, un kam zgjedhur mënyrën më të thjeshtë të mundshme, këtë që shihni në video dhe do t'i skuqim në një tigan pasi e kemi lyer me pak vaj. Në zjarë të ngadal do të ishte më e mira në mënyrë që të mos digjen edhe në brëndësi të mos mbetin pa pjekur, duke i kthyer her pas here në të dy anët. Në përfundim, nëse dëshironi, mund t'i lyeni me pak qalp, kështu do të qëndrojnë më të butë. Vetëm kaq ju duhet dhe byrekët kaq të shijshëm do t'i keni gati dhe gjithë familja juaj do kënaqet. Nëse ju pëlqen receta, mund të lini një like, një koment, ose të ndani atë me miqtë tuaj. Unë ju përshëndes dhe bashkë do dëgjohemi në receta të tjera.